Këshilli Bashkiak Durrës ka zhvilluar mes ditën e sotme nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik një tjetër mbledhje të jashtëzakonshme. Në rendin e ditës ishte përcaktuar vetëm një projekt vendim, i cili mori dakordsinë e anëtarve, duke i hapur rrugë rialokimit të fondeve të përfituara në formën e transfertës së pakushtëzuar nga fondi i rindërtimit i buxhetit të shtetit me vlerë 1.241.641.916 lekë të pashpenzuara në vitin 2020 që do të trashëgohen në vitin 2021.